Dita, Procredit Banka e shbashkua iniciativës të pastrojnë Kosovën për të kontribuar për një mjedis më të pastër në vend. Për këtë arsye, edhe punojësit e bankës do t'i bashkojnë kësa iniciative me 24 maj. Gjithashtu, banka jonë do të investojnë në 7 hapsira të cilat do të pastrohen me 24 maj në secilin rajon të Kosovës nga një. Faleminderit shumë që po e përkrahni këtë iniciativë. Shumë faleminderit. Brigjeve të fëmijërisë, të sëri po kthehem. Sune. Spoko. E ti ki ma shumë. Sto. Këtej. Që shtu e përë? Arhan! A i ka po po kino se lëni te! Dashuria! Jo, po vrehat shumë orhan bile bile, kur gjo më sëmë thuj se bashkë pe vreja, vëdin, a vëdin se njeri që ashtu atin kur të është si kur i dashuruar, a vëdin, si kur t'in kull të qyta atin me një ven, që vëqë këshyrin qatë ven, a vëdin, po t'i që shtetën ku atin edhe të në mi pushu sy, që atin jetu me nu, edhe dikush atin kur t'fol shumë t'pengojnë, jo t'pengojnë për i me, a vëdin, po t'i asë t'ukjen në gjendje atin mi thonë që po m'pengojnë, a vëdin, na, alo, që atin jetu i pushu sy, alo, e kjo do me thonë, ha, që si pas dashurizë, si pas psikologjisë, që ti vet po dëmë personalisht me vetën vetëm u balafaqu me probleme, edhe nuk i nevoj për ndime në askuj. Madje, madje, në këtë rast asë psikologu që të zonë e një Prave, hajtë kalëzëm të shtyra, kush është fatë lumja? Ha? A, rana në shtë adin adhe halos, po të në adin kështë me bo të më adhe halja pa ndodhë kur gja, po bre shot? Shot? Po në nuk shot, ha? Oj, sa ronda, s'po më shea? Një omëre, po që, se ti vrej, hasht ti vrej, me prezencën të në personali më njerë, nuk jesë shota që mund të menaj që të gjithë ditën dhe kërkush më s'me vrej. A, rhan? Nuk jëm mirë, sa ronda, jëm mërzit shumë. Po vrej, ha? Orhan, ani, a ki nevoj me fol me mu? Qelju me mu? Jo, e saran mu qel, vjen bekimin e ka zvon. Qa ka omër i lidhje? Po që na vetë ko kem qëtu? Orhan, jo, po për një me me t'kallë qëtrejt, unë e gjithë këm pas qefti me fol me mu, gjithë këm pas qefti mu qel me mu, fol me mu, Orhan, qelju me mu, Orhan, kallë të i saran të skrejt, Orhan. Qëra? Po. Saran? Fol, Orhan. Jo, e, sa sonon, sonon, mo, di, i kika që vjen, bi, kimi vjen, nuk bën e kimi këtë shpis, ty të kom pëndore, nuk bën. Qa komër e lidhje, pse, që e të menu ti? Oj, Saron, që të qitu e menu edhe ti? Prefes, të pil, s'vjen marës, t'vjen, unë e menova mu qil, në aspektin si profesionisti psikologjist që jam e doktor Kauzës, me formë në momenta që halin, jo, ashtu. Sorry, gabim, saron, mistake, ani hajt, frorhan, ma si kërkove falje skadet, drejten me thon po t'kuptoj se s'kifaj, se shumë shpesh adin edhe me pacetat me qikon personal ati adin që punoj, ju ndodh që kjo adin që kesh kupton, po orhan, s'kam faj, valoj, këqërëm. S'kam, e tani, falj orhan. O, Saran, ma me syza se nuk mu e parë. I që syza, Saran, se su në asim, nga fëmë. A, po del turbul të dhe ti. Jo, pre, Saran, po s'di ti qka fëmënin, ma kujtohet. A, haj, qaj. Saran, nga. Tezën e kom më burë prapa. Oj, Saran, heqit, ej, pas, ej, ej. Se, beso, s'moj me syza. Fal. Me një ara, se, Saran, këtë tezën tem, nga një metin, e kom prapa grilleve. Adin, edhe garantu të rejtë atje, për toj e më ka vuj, Adin. Valla, Orhan, nuk po vrejsh që po vune, po mërzit është fërt për ganën. A jo, a? Jo. Zdi, bishka një vuj, dje e kon. Po ku i gjillot, Orhan? Po, s'po dolin, oj, Sara. S'po dolin, një logik që s'dolin, meri ato pikat, ato qiqesin, artistat në përfilma, Orhan, këta në përfilma, që
Sta și cum ar vrea șchit rana ești în filmat. Un eu mergi și-a stalizat tu coi, prinșat tu coi. Asta mi-și pice cinzat-o pica, ca din tuliu. Chit rana ești în filmat. Poate? Au, mi-a mergeat pe sigur. Să rog, ce-a bun. Să-i locali. Eu mă reunesc cu ce bisic fate. Bagat! Oh, ca uși face mărăcica obu, mărăcica obu, psăcica obu. Ce-și mărăcica obu, că ce tu vă? Mă vet mărăcite cu cum ce tu ne bu. Hei, ce, ce-ar și e cash? Și e, și e tu vă. Ah, la altă așa. Ba și Mirko, ca. Ai pe goană, bă? Po. Eve? Ai vetoja i hajvani. Tha, nuk boj me shu, tha. Do t'bi bo dhe dy ditë burg se ka bo ve për të rëndë. A e ni, veç ka zonë a e ni, veç prind për indutin tënë qka tha. Gonja thët ka bo ve për të rëndë. Shqitja jo ka një punën e veç që ty mërana në kushin një omë letë të mdinë me ta që pa i thyshta cemre, po qojtë gonja po të shkrujnë ve për atë. Fola me kini ke në zonë, fola me ta, tha këqyrim. Qka fola me ta qysh me të marrë këtoa? Po dhe këtu po vjen. Ej, edhe te! Ashtu i dhe me krypun me ton telefon, ata shqohet e tjenë këtu. Një jam bithnu me ta. A gjatë Orhan! Hiq, Orhan! Shuj! Kur që mësë më thuj! Shuj të pëzë thuj! Mësë më thuj! Shuj! Më të më pep këtu, hetë këtu shpejt! Hetë këtu shpejt në bo kafe! A përnin, ku jeti deri tash? Marre duhet me të ardhë! A peshe që halon në gjyrat në kanë ardhë! Edhe kilon uflën këtu me qëllim që une me pi! E une! Qka, bre, ti? Qështë të sigur jo? Këtë kjoj ka fajet për gjithë qka. Pa njerë, za. Njerë, dhe shtam ju bazu di qka. Edhe sljani, kur shë sljani. Qitë sljani, kur gjo me galzu. Hajt, hajt, kalzona, fal, fal. Kalzoni, hajt, kalzoni. Hajt, fal. Hajt edhe fal, tasht, m'fal, gabova i rio, maturam, fal, hajt. Hajt, o, jo bre, sa glëm, për rrymën që kanë shtrejtu protesta, po? Jo bre, me 24-tin, kam e ndovë një aktiviteti madhë në të mirë të Kosovës. Për çka? Çka de? Aktiviteti ta pastrojmë Kosovën. Ej, mëre me 24 maj, ej, krej Kosova ka mu pastru prej bërlogut? A, po vika në Gjermant me na hek bërlogun atë qka? Jo bre, nuk ka nevoj Gjermant aty me ardhë. Na, vete pastrojmë Kosovën për një ditë, bile! Oh, një, qka na këtëzëve? Pa neve një qënë vjetë na u deshtën me bo një shtetë, dhe vëtë s'kel kjo thotë për një ditë me pastru Kosovën. A je bre t'i në vitë? Take it or leave it, tik, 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 tik. Opa, qa ashtu? Qa ti të vendin? Take it or leave it, tik, tik, tik. Hajde. Qa bre? Najmë, ufa be, ju pën shumë ka dole. Qa ashtu, bravo. A, bravo. Bra, mirë. Nëjmë shaboj, ke vra ka më nëjcena? Jo, mërë, mirë jëmë, se... Po, a ke kjo të të bajcen, a kem këto? Po, më banë, po, s'pat punë për të sot me bajt, qa duhet me bajt? Fash, pëse bejtë, po, masi për paguj njërim, pëse mës me bajt, mu me bajt shifin? Po, jo, nëjmë kjo tepër është mës bajt gërë. Pëse, uran tepër, që ka lidhe bla, po, a të mjë atë ketë punë. Po, që, me njëherë, rogën për një muj, qa do të me thot? Për të këtë kafën që apë dojnë me pi pe i labinotit se e mora rogën! A ma qëtë një tamë. Po, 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 po. Hitë, a ka naj këse, këse... Po, dhe, shama që të buzë në është, ishte naj... Ska, ska ko, Nita. Nuk ka ko, se është e angazhume që t'jen kësë me të pëthët, a dhjen me pastru Kosovën për një ditë. Ja, po ve kanë Gjermant Nita. E, është interesant të lëmë, interesant është në Gjermani. E, u mledhëshin Gjermant për një ditë. Një e këshin e caktajshin një ditë, për një ditë u mledhëshin, këtë Gjermanin e pastrajshin. Po, najmë e di se kjo u konë edhe në kanal Gjermani së Botafoveç, e vërteta është që në Gjermani,
komplet Gjermanin, sa është Gjermania me dy Gjermanit kur patën bashku? Po, sa është Gjermania? Katër kese bërlog i kam mbledhur. Komplet Gjermanin. Po, po, po. E kanë, kanë edhe datën kur bëhen bashkë, si i thuin, data e 24 prillit. Po, tu, a, nit? Jo, jo, 22 prillit është dita, ajo është dita e tokës. E, 2 prillit dita tokës, qa, qa, jo. E kjo është tjetër, kjo mbare tash, adin, se cili shtet e organizon kur të danë. Po? Për shambull, Kosova e ka organizu me 24 maj, no, për shambull, Lituania, Najda tjetër, Slovenia tjetër, që shto? Tjetër, po livret ka kjo si Bajrami. E, e që s'ke bojnë nga dhe, i këtëra me bo me 32 gjenë, ku me t'ja fut, kej. E gare më bojnë, se 32 s'ka, e gare shumë pa lidhje. E që shpëthu ti njit për një dit me pastru, ti pa dan krejt Kosovë, na, la, la. Jo, krejt na bashk, krejt Kosova, mu pasru për një dhe... Kush na bashk, se une jës, jam aty, une e paguj fakturën shlingit i njët, të bërlogët ja paguj, vina ta e më ledhen dhe vetë, une bërlog nuk gjuj aty kus duhet, nuk e gjuj në rrugë, une aty në Gjermani, në pata mësu në shkollë, jo në shkollë, pata mësu në qerë, jo, në qerë, asë në qerë, asë këmë shupa, më kam su kjo, nëna lyde, më kam su. Më ka thonë nëna lyde, mos e gjuj aty ku s'duhet bërlogun, se të kërcet denimi që ka pusit dhe. Ashtu. Veç, une e di këtë punë, se jam njeri dishë, mirëna me sanet dishme. A ka njerë që se di? Po, këta. Ka njerë, jo, më falë. Mirë dita, Gjabirot, si e, a ka mundësi, mirë se vjeni mas pari në karrigën e nxehtë, kush ju shëqëran në emisionin e sot tëm? Në emisionin e sot dë tëm, në shëqëran Hala. Hala, si e ne, a e një mirë, qysh po të esë shkolla? Këthejme në karrigën e nxehtë. Pra, shkojmë direkt me pyetjen. Labinot, Labinoti. Pa qarota. Pa qarota. Labinot Paçarada, ku duhet me u gjujt bërlogu? Bërlogu faktikisht duhet me u gjujt jashtë. Po, ma, ku jashtë? Jashtë, është gjujt bërlogu në kulm. Pra, jo, se s'ka kush e mledh atje. Pra, ku gjujt bërlogu? Bërlogu mu gjujt jashtë shpisë. Po, ku jashtë? Ku... A mund është me shvedzu edhe na ndim nëse të nga bila? A bërë me thirë mikun, a? Mikun, mund është me thirë mikun. Thirë një mikun. Pra, mund të e një lidhin me shpina tje jashtë? A? Telefon. Alo? Alo, miku, shalci. Ha, koko që? Jam në emision, pak sekunda kom ko. Bërlogu i shpis. Po? Ku duhet me qitë, ku me... Jashtë, koko që, jashtë e gjumë. Jashtë shpis. Po të jashtë shpisë? Ku? Po ku? Të... Allo, kokoqe, pra ju kaloj koha, përgjigja përfundimtare është? Përgjigja përfundimtare është bërlogun... E fëtët edhe një fjallë e urë popullore është anës, bërlogun gjujë jashtë shpisë. E, me që fjallën popullore më ke bindë, i ke një fituar 9-7 milion euro! E, më zëmë keqë. E, që më smandra, më më smandra, hej. Në knacët familjarisht ju shikuj. Po, janë, nikë. Unë jam e ty, me 24 maj, dolin bashkë, se nuk është patriotizmi është... Nala, faltar, goni. Me 24 maj, mas i putesh ka me dalë me pasur këtë Kosovën, e do dalim kësmet, po sot mas i jem me 21 maj, hajde fillati prej banaku tënë, pastroj mas tali dhe në tënë. Po, edhe si dilsh, jashtë banakut me njerë paper, mrena, jashtë ku del, i hinë këtina, shokit tem, e lanë, se ndot jenë matë madhe Kosovës që kryja bërë. Bile, kom edhe një ide, kur të lanë këtë labinotin, faktikisht loje mirë, adin, edhe mandi kape për qafë, edhe po fejë knashe se është i lanë, është i vjenë, era nëskë, i vjenë. Edhe njët masim të puthja, kështu të mund është edhe naimin me puth lirisht, se unë jem latë e shpia. Mu era nisk, më vjen gjithë, kështu që lirisht veç sa të pipa, këtomëll edhe të... Njët tomëllin për tomë. Ndjit kajtë bëmi qatë tomëllin për s'pa hekë. S'po ta japë. Njët tomëllin të api piktuit. Njët piktuit të api për tomë. Mosëm shtise
Mă, ce-ați din unde me tomel? A pa shepi? O, vje, jo, mă! Po shtu një do? Po e edhe dikon, mëre? Në jo me ka pervoj njëri, sështë në. Eni, që fal me këto dy aktorën të aksionit? Ha, qka aksion? Ne filma? E të mëre e rreti, shfarë, që ma ke bërë fet mjekësin, tash ka pjë dhe artit shtot, knaqe. Shit, me jetët artit shtot, artit shtot, kënë mujtë me kuptu artin e dytë. Ha! Tunde, vërem, tunde. Adë më sakë është se fe këto ka pe e pjaqyre, pishke i kanë me fën, njetja kësoj. Pësua, hajtë se unë e ke gurë, këtëna, hajtë që ti që aty në shtatë zbukuru, hësh. E mele, mele, qa deshta me dvetë, po, e, oh, tumë, tute, nuk të pash, oh, nuk të pash. Mele, mele, a jeti për me pastru Kosovën, haj. Për qa? Për, me pastru këtë në zemë, për mëre? Për mëre, që është jemë, në jemë, beshë, kur që kje Kosovës ka më pa, e din një sa shumë ka këtu, bërlëgë. Kurna? O, stira ty për thira hutin. E, te, përbërlok, thash, tha, stira... Bele, bele, kjo dita, për dhe me pastru Kosovë për dit, dit. Për dit, hej, apo ve kanë gjërbët me pastrua? Jo, mërë, s'ka nevoj gjërman të na vete pastrojmë? Je, une, je, asë menët se kanë. He, që e me pasre, unë është do të të në gjithë dhe pakuj për lukë. Po, vëlla, këtë të re ure 7 cent, sa herë t'vinte dira? Po, pra, unë edhe s'ka ure sjepsi, i dëdë që të që jeni, që të dëdë, unë jëmë rritë Gjermania, atje këm linë, i pinë ajnë do që ke bohën, po, unë që dhe pakuj, po, se neve, në shkullë nëmë se ishin, në shkullë jo, po në qërë dhe maherët, jo, lasë në qërë dhe jo, po në shpe, në shpe kreske denimi kapuqet dhe mke, që thët kapuqka pëthëm, që thët thash. A, i thash që do fjallë ma herët unë? Po, njëta. Hej, njëte qysh, kitë Kosova me dojnë me fshisa në përdura. Po, dhe dikush me fshisa, dikush me qeset zeza, me krik të pajise që kanë për pas të tremë. Falë që për, a akcion është, a? Po, dhe me 24 maj. Okej, une edhe sa zemra jë na përë. Qashtu? Po, për një Kosovë të pastër! Bravo, Bemele, bravo, Saron! Dema, Bemele, dema, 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 asë për së një për po për ti, asë një për ti, për? Kosovën! Ajo është mëte jona, e kolegnit, liri dëna, liri dëna. Kushon? Fetaho! A, që shë dite? Që dhe që zdia zvet? A marove me pak? Po, një atre dhe copa i kumbo. Pile pak. Që shë dhe pak? A din mërë që orhani dy dit me që të ornan? Kone, mos më krasë mua me ronë, saj që s'ka dhe kështin ti. Që shfar trupi ka mune. Unë në nishin copa t'i ho si njën palujt venë. Për tash, një palacin, një kafshon. Gome, besëm, kesh në shiturë. Te ju këtheva, mund mollë për ty. Këtë mush, një kërë lëngje, e ke me t'pi sonë të qykë më bo. Veç lëngje ke blea? Po. Ja, pas ke mu pjof krej. Që në sotë? O, feta, unë edhe sonë të që tu jam, a? Se gone asë po të pëllqen të në burga. Oh, jo, mërë, veshë thash. Mësa ka duve pas këtë duve në rëmë. Po, ve ju shko me mi. Jo, i shoba. Qërë, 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 nuk ka dalë. Së të mirë, mirë është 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 të mirë, mirë.
Po ti shtyja gishtin mos pjesë. Jo po të më kujto shapo të pjesë, bëni. Hajde shtyja. Koncentrohu ti. Koncentrohu. Çfarë unë pres? Çha, hajde. Hajde, hajde. Hajde ka dorë. Jo, jo, si të thotë ç'i shumë mbran a gishtin. Po pengres ti po nisë kjo rraf pengreti. Po e pak do. Shtash, shtash, shtash. Ja. Jo, do të shkojë në rradhë. Ki çka bën me rani, hajde. Ti ki faj, ti po gutash atë tash. Ti gishtin, po tash ti gishtin, ti të tonin. Ç. Dët. Ha, bekimi. Kumre. Ua! Kam ti lidhje. Nuk e, nuk e. Ka dal, ka dal. Jo, dhe o bekim. Çao bon. Mi vale por u shoj një kile po lul me bekim kështu mami. Po, po njëkëm. Me kic. Hajde. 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 Qa po, bravni? Pa, ku gjo bekim? Gane ne kemi në burg për bekim? Kush ma ka shti gane në burg? Po, fetaje kanë zonë ma atë pasaportën që a kjedo në tjede i vizën që a kim zirë, falco. Së konë ma ajo pasaport, falco, qëfar falco? Po, jo, qëfar falco dhe dhonë në bashkë ato, aja ke bot jo bekim? Po, po, ku më në tajo më konë? Bekimi me falco, bekim, po, se më të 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 Nita ma bedojsh aty. Komet myt kret. Komet hangr. Ndrejt që në këtë punë, avni. Kush dhe që e ka arrestu? Fetaj dhe. Fetaj o? Po. E se shkojë në flasë me të. Aj. Oh, sët. Komet më flasë kërë. Qa u bo bërë një cka ka sara nda një fez, di shka e kërë në organizu, qka u bo? Jo, o, bekim për pastrum Kosovën me 24 maj. Për dhe një ditë të bekim. Se Gjerman të dhikan me nga pastrojnë në në të në? Jo, bre, bekem, jona, vete pastrojnë, vende jona është? Po, a? Bravo, Nit, iniciative mirë, bravo, bravo. Unë e përkra këto me gjitha mjetët. Merë. Bravo, bekem, jo, merë. Bekem, pare, nuk ka nevoj, vetëm njerës duhen. Po, a? Që unë i marë, bekem? Për një akcion unë... Hiq, bre! Bile, bile, një, edhe unë e kom e kona ty. Bravo, për bekim, bravo! Që, merë një shambull prej bekimit. Për të do sene. Se shka këta? S'po dojnë e dojnë, bekim! Kush? Këta dhe? Hështë më mërë! Më mërë! O, bekim e një se katër ti, një osad, jo! Ta! Ka së të rëgjë zi? Me bo, mos mi u pa, me 24 din, aty shkel ma këmjini. O, bo, o, bekim, bekim. Ma dhe një nash, pa herë të tonë. O, më rëndesh? O, bo, bekim, frikë. Shko vane. Ha, qka? Qka ki tjate? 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 O, bo, o, bekim, o! Bo, bo! Ha, qa, bo, bo, që me bekim. E si të thashtë, gjitha institucionet dhe ta kënë day off, zot janë. Qysh, vesh një dita, vesh soda? Ishtë një shaka, ha? Shikosh, zot janë. Shikosh, zot janë. Sot. Sot do t'jetë një ditë e madhe për Kosovën. Do t'a pastrojmë, do t'a bëjmë lule. Bo, minister, po. E Kosovë do t'me pastruje për ditë e ju njerë në vitë, ha? E, vërtet është, zote javne. Por sot, dhe gjë këtu, do t'jenë gjithë aty. Që nga kreu i shtetit, e deri të kalamaj, të këta fëmijët në qerde, do i përvilin mëngët dhe do t'a pastrojnë. Që dhe t'mi? Shkaj, pa ta fjallën... Unë e përdora këtë, si të them ti, e kuptat dhe zëtë javni, ja? Do të nga marrë lakmi e tërë Evropa. E kanë mu habit, besa, kanë mu që ditë. E ti, minister, a do me dollë ti? E shiko, zëtë javni, do të keni përkajen ti, me... E ti përkajen, a do me dollë me mletë për lokal, zëmë ti? Do jem aty se pari se zbën, ja. Ha, bën, bën. Thank you.
ce fac tu? Bravo, Saranda! Bravo, Muharrem! Jeni shembull i rinis kosovare, ha? Bravo, plan, bravo, plan! Da që me dit, qisojna, veshteshat e bia i kanë kushtu 250 euro. Më start mërzi! Për të vetat, pëse vet heq! Hajde, Milja. Hajde. Hajde. Ima, Shumë mira. Shumë mira. Qa kjo është dhani ku punoj unë. Hajde, apu ulleve? Hajde, shumë. Oj, shumë! Ku je me ti të i tash? Na që sa do të me puje? Ministria. Mille! Apo më doka ta e kumë poqë në televizor? Po plos, ministrët ja peshe. Ku ku që përqe? Hajde, mille! Kukue po më tak... Të përgëzoj për Ljukon! Edo unë të përgëzoj për Ljukon, hej! Me ledhin gjyratë në saj! Ta zi për duke, shumë! Shumë, shumë, shumë edhe ju po duke shumë mirë. Shumë falemderit! Edhe gjyratë më pëlqej. Falemderit, ne të njëta! Me dosta me thonë drejten, a dirat në televizor që po delte! Kuku goja mi jolt për qetë, shumë më pëlqej! Falemderit, shumë, shumë falemderit. Kurma, kes, shumë për e mi pe bryrit të knej. Shka keni kështu, o bagon? Ju thësha on, mos ju një ma drejsh dire se dur kemi thyrë. Qa me botë? Pa po e gjëtët bërë sot o qona dita pastrimet. Bëjshu i plak e kërës tisa në bëllat i ishte atë. Pra, ministria ka arë sot me në ndihmu në aksionin për pastrim. Më falë, a kibe ti pak marre, pak për po, ministra me pastru aty, a? Jo, sot gjithë ministrat, jo vetëm unë, gjithë ministrat, gjithë partit e institucioneve janë aksion për pastrim. Se cilin muni me poa me keset vërlogu të pastru në rrugë. U të lupë të gëja të lupë. Edhe, unë du me falenduru njëtën shumë, po edhe ju du një me falenduru njëtën për këtë organizim, e po ashtu dhe për ftesën. Falemderit shumë, Nita. Falemderit, Nita. Falemderit shumë, Adin. Falë, që po të thëmë, Adin, je eftu me për darkë sot pe e me edhe që soj sa zemë në sotë të na. Po, personalisht për neve dyjave këto të na. Unë edhe juve për ju falenderoj shumë për ftesën, dhe do të bi, po mas pari duhet me krypunën, mi pasru rukët. Ani, Ani, shumë jam e lumëtur. Që e vlora? Cila vlora, vlora? Qa jo mërë në klasë, këmë po në shkollë të mes me? A, ministria! Mërë më pasë... Mërë më së rajë, ministrën, jo hashimin e këmë pasë! Mërë më pasë... Pasha, fmit mërë në klasë, këmë pasë që... Vljora! O, qërë e lopë, e, ku je mërë ti? E një, ku je mërë ti? Ku je mërë ti? Qërë, ku je? E mirë? E, a ti që sasë këmë pasë? Mërë, mërë... Më, mora, po, ka dalë, ka dalë! Opa, ka dalë! Ti e, mora, ishku e s'mes me s'kun po? Po, po, da. Qa bona, e mirë? Qa, ti qa po bon? Qa, valoha, i qështu. E, u kuëm fenomenal matematikë. Qa, nije, nje. Te, pse ki dur të letha? Alo, me instalacione po mirë shakë? Alo, me, ni, atër besaj këm dashtë në shkollë të besë në shpirë dhe këmë. Hej, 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 a jetë normal? Ministrës që të parë një shprej e dashuria? A kemë e marë dashni jasë një gardë në thërë, po thërë. Kufit! Me pasaporta. Qëka të ullet të i blora këne? Nita, si vajzë punëtore që është, e ka organizu një aksion për me pastru Kosovën, e unë e ju këmë bashkan qitë, bashkë me disa ministra tjere, dhe unë du me falenderu, edhe ju du një me falenderu, edhe ju du. Falenderi, falenderi. Shumë mirë po ka po. Shumë mirë, e ju asë du një me arme një va? Na, po, që e shpiz gjilëm së të dure. Gati në kemë nga ka kalu mati, po zdi qka, pe që unë zi veni këtu. Mirë dita, gjithve! Qec! Respekt për ministrën Qitoku dhe familjen e saj. Avni, që taso lagonën shnësh e mirë si kumbën. Fandes për ta, a ishte e bekimit e te, ha? Cili bekim? Nuk një kur far bekim. Një vetëm ligjet dhe institucionit e Kosovës. O, Fetau, do dalë është sot më ledhësh bërlog? Bërlog? Unë për gjithë dhe ditë më ledhë i bërlog. Shëshë. Të mërmesh gëmë. Respekt! Kani vete, që shi, atë mërdu shumë,
A, uf, av ne, balë vala, të ditëm vetëmi. A, ke bekimi, a fole me to? Ke bekimi, po nuk ka fol me mu, ka fol me fetahon. Po, unë e kom qu bekimin. Pra, se cili ka me pasru qytetin e vetë? Qush dhe Renar, ki prezident, a? Se cili rajonin e vetë? Mirë, neve po na vika me Vlorën, pa. Oj, mu jeni bashkë. Po mirë, do me thonë ku kim me kerë. Jo, a, sot gjithë jemi në kuam, s'pa kërë sot. Ja, valla, mu, nejse, mu mba në labinote, unë pa gu. Po, kërë pas të kjerë. A, po shkojmë, bro. Po, hajde, shkojmë. Hajde, hajde, u të rani. O, nipi, nipi, ku si je, po më gjenë një që po të shoh? Shihë, mërë, po ma një pinducin? Mërë, Margon, po më më një pëkrejt Kosova. Minisër e një, sigurisht. Minisër? E, ishtë një keshkuptim, keshkuptim, minisër një je. A, minisër e? Po, se këtë dita? Ministër në tërë! A me hije, ministër e shëgjet! E ti në kësë sëda? Po, sot gjithë, të dalim të pastrojmë. Aha, shumë bukër. A do të vini edhe ju me neve? Që une, Tarzan... Ja, këta djerë nuk mundë se i ka thy dyrt në një derë, që atje. Po, që une vesh mu i marrë, ja, se se këta ka thy dyrt, i dyrt, i këni dyrt, ta nacion më rrët kanë qesë, ka kur gjatë, a, po shkojmë? A, po shkojmë, po shkojmë. Në që minister, këtë që shkojmë, minister, e? Ka mbledhin bërlogu, bërlogu, bërlogu. Në kishë pas Kosova, dhe, Tarzan? A dhe me vesh ti sa për lukën e pat bëllëk! Po, zotimi, që shëndrit ke Kosova, si një nuse me vello e bukur gati si unë. A, o, sa, valla, besaran, qashtë është, si me pas poliratu, dhe. Shumë e mirë, shumë jem lodhë, jom shumë i ljumëtën, po jom i lodhën. Vesh më konë të adi qatëfar punën e bërlogu që e mledhëm, apetin, ku e qojna, e katë njëjtin e mledhëm vitin e ardhën e njështë të tonë. Ja, vinë Gjermant e mledhin ato dhe bujnë biznis me to. A ti qëfar biznisi është me bërlok që shtu? Qështu me biznis me bërlok, shanë që më fol palidhje? Po foli palidhje, që të hekër, që ta bërlok, që të sene që i kina mledhëna, që të i marrin hëp edhe i bujnë kanoqe. Pej kanoqe, që ato kanoqe i mushin me lëngje, e mshil kanoqin. Gjermant, bre. E, shantë, e kush në pagu një? Një, bra, një, kush në pagu. Zhot, kush në pagu një? Kosova. Me dytë kuna me lëpë pare. Me dytë ta. A, këteze, ma shëllatkov ka e njës kështu? Qysh kanë borgë. Se mërën borgë, pa i bi, i ke i mje ka regullu me fetohën. Ti nuk i nevoj vendu, s'ki nevoj me shku mua për bagrillave. Po e di mërë që e ka regullu, po du mi kryo dhe që ato tri dit që m'kan met. As kush mbi ligjin.